ta fillojmë direkt me këtë apo do na jo, bësh një panoramë gripare? Jo, unë duhet t'ju them juve, duhet t'ju them të gjithve, që nuk kemi asnjë situatë epidemike në lidhje me meningokokun në Shqipëri për momentin. Vetëm një rast sporadik nuk përbën epidemi. Raste të infektuara nga një seria meningitis kemi çdo vit, por nuk kemi epidemi. Pra, kjo është ajo që unë dua të them sot. Pra nuk ka asnjë vend për panik. Nuk ka asnjë vend për shqetësim maksimal, sepse nuk kemi epidemi për momentin. Doktore, si është e mundur që personi vdiq brenda 12 orëve? Infeksionet nga meningokoku, dhe sidomos septicemia nga meningokoku, është një infeksion i rëndë, fatal, i cili ka një evolucion tepër të shpejtë. Dhe kjo është arsyeja që ai person tek i cili u evidentua edhe shkaktari, të ketë pësuar një fat të keq, pavarësisht të ndihmës mjaft të madhe të mjekëve. Dhe kjo nuk ndodh vetëm në Shqipëri, po ndodh edhe në vende të tjera. Natyrisht është e transmetueshme dhe për personat e kontaktit janë marrë masat e caktuara duke marrë antibiotikët përkatës. Doktoresh, mjekët dyshojnë se bëhet fjalë për tre raste. Jo, nuk kanë rrezik, pasi nuk kanë rrezik, pasi ata kontaktet e këtij personi kanë përdorur antibiotikët e përcaktuar për të parandaluar infeksionin tek ata. Pra të gjithë personat e kontaktit të personit në fjalë kanë marrë profilaksi me antibiotik. Pra, për një rast, jo, nuk kemi tre raste, kemi vetëm një rast të evidentuar. Nuk kemi tre raste. Kur rast, dy raste të vdekjeve, një në Durrës dhe një në Tiranë. Rasti në Durrës është një rast i cili mostrat kanë ardhur në Institutin e Shëndetit Publik dhe nuk ka pasur dyshim për smundje meningokokësike. Mostrat po analizohen pranë Institutit të Shëndetit Publik. Të presim rezultatin dhe do të themi të vërtetën si për herë. Mund të jap detaje më tepër rreth personit që ka humbur jetën nga meningite? Jo, unë nuk mund të jap më tepër detaje. Unë, sepse nuk kam se të jap detaje në lidhje me këtë gjë, duhet të respektojmë edhe personin i cili ka vdekur. Mosha, gjinia? Ka qenë moshë e re, është mashku dhe natyrisht është një smundje fatale e cila mund të preki persona çdo vit. Por rastet janë sporadike, pra nuk kemi të bëjmë me situatë epidemike. Sepse është shumë e rëndësishme. Nga meningiti, a janë të rrezikuar personat që kanë pasur kontakt? Sa po e thash që personat që kanë pasur kontakt kanë marrë profilaksin përkatëse, pra nuk kemi asnjë rrezik për momentin. Po me grip, a dyshohet sepse nga... Të gjitha rastet janë testuar për gripin dhe kanë rezultuar negativ. Po si shpjegohet? Të gjitha rastet vdekje kaq të shpejta. Të gjitha rastet janë ekzaminuar për gripin dhe ka rezultuar negativ. Pra, dy rastet e tjera nuk janë grip. Ne po monitorojmë, jo, nuk janë grip. Nuk janë grip. Një rast i Durrësit po ekzaminohet në laborator edhe për gripin, pra për të gjitha edhe për gripin. Dyra nuk ka dalë akoma. Dy rastet e tjera janë rastet të cilat nuk janë grip. Janë të konfirmuara që nuk janë grip. Po çfarë apo nuk? Atëherë ne po monitorojmë të gjithë situatën epidemiologjike. Dhe por ajo që dua të them, nuk kemi asnjë gjendje epidemike të shkaktuar nga një seria meningitis. Po e them këtë sepse është e rëndësishme për t'u ditur. Edhe një këshill për qytetarët në këtë situatë? Në këtë situatë e vetmja këshill për qytetarët është që ata duhet besojnë që sepse instituti është duke monitoruar të gjithë situatën në vend, pra si gjatë çdo sezoni gripi, jemi në një sezon normal gripi dhe bile kemi një intensitet të ulët të gripit deri më tani. Pra, nuk kemi asnjë intensitet të lartë të gripit. Kjo vjet re nga numri i mostrave të marra, vjet re nga numri i infeksioneve respiratore të tjera, pra kemi një situatë normale për momentin për gripit. Natyrisht, kemi qarkullim të viruseve të gripit dhe nga ana tjetër është e rëndësishme për të ditur që të gjithë personat të cilët
kanë probleme, vështirësinë frymarrje, kanë temperatura të larta, nuk duhet t'i neglizhojnë, por duhet të konsultohen me mjekët e tyre të familjes. Edhe diçka, doktoresh, ka informacione që kam unë, ka raste të rënda të paraqitura në sanatorium me pneumoni bilaterale? Natyrisht ka raste me pneumoni si çka çdo vit. Nga gripi? Jo, nuk janë raste të identifikuara nga gripi. Pra, deri më tani, ne nuk kemi raste si që kemi parë dhe vitet të tjera. Mund të kemi, dhe do t'i themi kur t'i kemi, po për momentin nuk kemi raste të rënda me pneumoni nga gripi. Faleminderit. Asgjë.